Nuk duam të jemi pishmend në fund të jetës që pse nuk i dhash prioritet familjes time. Në fakt, unë mendoj, për mua, me e rëndësishme është që unë mund të kaloj kohë me ty. Pa tjetër dua të fitoj edhe unë, por me e rëndësishme është që jemi bashkë. Se jeta është e shkurtër edhe nuk e dim kur është dita e fundit. Imagjino një burr në shtatin e vdekjes, ai nuk do të pendohet të thotë, "Oh, sikur të kisha punuar pak më shumë, sikur të kisha harxhuar më shumë energji në atë projekt." Jo, ai thot, sikur të kisha kaluar më shumë kohë me të dashurit e mi, me familjen, me nusen, me ata që janë në zemrën time. Zakonisht kemi keqardhi për ato gjëra që kemi humbur, si koha me familjen, koha me nusen, me njerëzit më të çmuar. Edhe nuk duam të jemi pishmend në fund të jetës që pse nuk i dhash prioritet familjes time. Mishe Thua me Nedin dhe Joridën.